Marakli tash mirë është. Mashallah, Marakli, kjerë e kumë një që po të përnon mirë. Salam aleikum, mentor. Mirë se erë dhe të lazëm e bëni Allah, se e po ata një penges, jo me ketë Facebookin tjetër, tash me siguri është dik, pak, e shini në to logo njajtë, por është ai vjetri, me nëzë, u duta me hinë Facebook me nëzërat e pasvortin, se kisha paru, se mati se kumë aktivizu këta, sa tjetrin dhe më thonë kryesorin që kumë pas, më kanë bloku deri me 28 mars e kanë bloku me, dhe më thonë, është për që dit, nuk për mujme edhe me kuptu, se normal ata ta japin e arsye të Facebookit, për shka. Vetëm live-in, vetëm live-in më kanë bloku, dhe më thonë, postimet, shënimet, nuk ka shkush për problemi, edhe pse i ku marë disa herë do vrejtje për të nëve, po nuk di qka po, po dihet me Facebook të arse nga kanë edhe në sy, edhe raportet që shkojnë nga ana e selefve, edhe ato ndikojnë, por si do që tjetë hajra ta në të mënohen me kështi me trilime, pasi që me argumente edhe me drejtësi nuk kanë, në më thonë, në kanë hubë zdo shprejs, edhe kështu që tash përduhet na me vujtë. Wa alaikum selam. Valon, mirë se erdhe, selam aleikum, o vëdërvish, afrim me Elibejt, selam aleikum. Vëllazën, shpërndoni këtë video se sot du me disa informata rrëth shoqatës, pasi që e pash me vonesën e nuk kesh në kohë duhur, kur kishë qelë afrimi për shoqatën. Më dhe të vëllazën ishte kur e pash atë video, një të merë që me të vërtit vaj me të mërthy. Kër i pash ata skamnort, kër i pash ata fmit, ato plakat, ato nonat tona, Allah i me shiroft, Allah ju letësoft atë në. Për këte, unë e deshta me e dhonë një informat rreth rastit, qka është ka ndodhë dhe qka të të ndodhë. Vllazën shpërndani, ju lutem, që në të informohen edhe shumica se me 17 vetë atërë nuk kemi edhe arsye për shka me folë edhe pse rrin video, sepse në këtë Facebook e di që njerëzit nuk kanë shumë informata. Wa alaikum salam. Po, bro, valon. Gafur, salam aleikum. Nese, hajri, inshallah, unë e po presë edhe pak. Shala rritet numri nëse jo, atërë nuk kojmi që kam behup kokot. Shala në dit tjetër, se me të vërtet është interesantë kjo punë. Shkelqim të foshi, selam aleikum. Hajde një lazën edhe pak. Wa alaikum selam, bajram, një sërë dhe. Hajde një lazë, shpërndoni. Lazi, selam aleikum, laz. Për fat kesh në këtë Facebook të shka e kanë bo edhe shumë problem që nuk po kemi qasje mo, në më thonë, me inkuadru në kamera, më thonë, me bo dy persona. Ashtë e programi me yard stream, por njerëzit nuk e di sa e në kretin për mund, se me laptop pak edhe problem, se laptopin nuk ka më në regull. Wa alaikum selam, motër Fatime, mirë se erdhe. E di lazën e motër që në këtë Facebook kanë fort një uri përveç se me që ka janë në shushni me mu, po si dhe qoftë une vetëm disa informata do t'i jap përshka këti rastit që sot më dëvërtet afrimi që ishi me buat kërkesën kanë me drejt shumë, jo pak, sepse ne këtu në përëndim nuk ja udim fort adin
edhe gjoj më arsyje me një herë, edhe pse jemi në luks, jetë muaj me thonë në luks të jetu, edhe gjoj më arsyje, ama dvarf një të atje nuk po i, i kuptojmë edhe pse përpara kemi gjetë jo kë filoni kështu, edhe në gjithmonë kemi këqyr me gjetë gabime që më mujtë më të rehek pi donacionet, ose pi kontribimeve. Më thonë ata e kemi pasë si prioritet pak si me gjetë një gabim dika, të një përshemë ata Afrini ose të të nëjë i Mahalalia aty me njëherë u tërhek aja, ajo që u tërhek për mëshirës të aty në po tërhek për mëshirës Allah Gjellë Gjellalu. Nëse ti dënë me shprej dëshiren, me bo për hirtë Allahot, e bënë për hirtë Allahot, e jo me gjetë arsyne, se me arsyne dhe më thonë, na jemi këmë thonë që njëherë na eksperta jemi për arsyna. Por, dishka rrët shuqatës, pse shuqata Albatul për momentin nuk është aktiv. Jo për diçka që ka shku diçka gabim, jo për diçka që ka pas do një faj afrimi ose skam nort atje. Pak mu i me thonë të na në përëndim edhe pak duhet mi fajsu pak edhe donatort, se ka funi nalë me shumic, një jenë 5 pika do me thonë, që unë i kom pabo si në plan, donator më të madhe jenë largu, jo vetëm pineve, dhe më thonë nuk është fjalla për shoqatën tonë, po jenë largu prej shoqatëve tjera, duke i keq përdor fondet, duke i keq përdor donator, duke i keq përdor dvarfnit, duke i keq përdor ndjersin e punëtorve, edhe me të vërtet, ka që dhejt aja që donator jenë largu, dhe më thonë edhe nuk kanë pas arsye, po unë nuk e shot arsyshme prap, sepse ka alternativa tjera. Unë e dine shumë nga udhëhecës e shoqatave kanë kesh përdorë më të madhe, vllazër. Nuk muj me thonë që kanë qenë evlias, s'ka evliasat. Por kanë përfitu, nëmën shoqatave kanë përfitu për interesat veta. Si do që tjenë ata e bafshin në qafë, derin kiamet, bafshin që tojmë një fjallë me amelit e veta. Por, qëllimi jonë është, se këta sot, wa alaikum salam, vllazër, më bëni lasi nuk po muj me lexu. Qëllimi jonë që sot, kur e pashat video që Afrimi kishë startu sot, më të vërtet një tmerr që vaje me të mërthy, kur i pashat ata skamnor aty, se ne nuk kemi mësu ashtu. Kush e bën barrën, tash përshtone dola edhe këtu, se njerëzit shumica kanë folë, po ndëgjojmë ne. Unë e për ata këmë bo një paus, vetëm për me bo një heshtje, një qëtësi që me ndëgjut është manipulimet. Se shumit se kanë folë, jo bujari në kanë shele, jo bujari, jo ka bo krimine, shka mos të bo, shumit se jenë helmu, dhe më thonë, me ante aty në medjave të portaleve, dhe më thonë edhe më të vërtet kanë besu, edhe pse kanë di shumit se që nuk është ashtu, po nga mlefi të në, që shka ndodhe me ta, që kë njëri mo përfundoj. Jo, këtu, alhamdulillah, ne jemi edhe aktiv, inshallah, nuk do të ndalim, po përshka këtë kësaj marveshti që me pas një farë heshtje, se edhe rashën në dakord me disa miqë që kemi, më thanë më të vërtet, do këshila, mi dhanë bujarë, tha ki nevojë dhe për një përshim, bënë edhe unë për me e që fjallën e tyrëve në vend, e buna këtë përshim. Pika dytë me Facebook, dhe më thonë, që si ju tregova, dhe më thonë, ma kanë bloku Facebook në kryesore, dhe më thonë, këta hina falë zotit që dhe më thonë, u duta pak me u mundu me gjetë pasvortën i diri që shkon puna e Facebookit, dhe më thonë, ka cenzurat hatashme, postimet, shumë postime po heken, shumë gjana po blokohen, para dy dite, kom pas një mesaj që deri me 12, shkurt e kam pas blokume, dhe më thonë, vetëm live-in. Qudi, më thonë që une po muj me postu, e kom përvu, po bën me postu dhe me komentu. Në live nuk bën. Pardje e mora një mesaj që e kanë bërë deri me 28 mars. Dhe më thonë e kanë shty edhe për një muaj, diçka. Si do që t'jenë. Arsyja, pse kanë dohë deri të kjo gjendje që sa që s'kam nërë të ndalë aty bashkë me Afrimin, Allah e shpërbleft Afrimin që ka bo më të vërtet një punë të mire, jo që e ka bo për interesa asene, o ty është pa, kur e bële e vrejta, kur thonë nuk ka nevoj mu me mi dërgu paret, po dikuj që
ka besim, edhe ajo është një arsye që ai në më të vërtetë ai popull ka nevojë. E arsyeja tash vin pikë kryesore. Pse do? Fajin kryesor, kush e bën këtu? Fajin kryesor siç thash, do të thon ne diaspora me udhëheca, do të thon shoqateve që donatorët i largu. Dytin Allahi wa alaikum salam Adeline Esmali. Dytin Allahin havale që thojnë të namin e fjall i alafsha për këtë pun që sot s'kam nërët ato lot që o derdhe në ty e të femive që dulin me zgat dorën është një turp i madh që një kush është më të vërtet kur e bje gjendja se kur kush nuk ka qef me dalë para kamerëve me shtri dorën. Po ato për shembull sikur ta kishin gjendjen në rregull, a do të kishte dalë dikush para kamerëve me lyp dorën? Jo. E këtë turp Allahu havale e qofshin mas pari selefive edhe shtetit korruptum që e bon këtë shpifje që e ndalen aktivitetin ton se ata sot nuk kanë pas nevoj me orë dhejtë të. E treta, parti politike që e nkaluin një rëll, që e nkaluin një rëll pëflisht për më orë në pozitat e tyre të nxeta duke kesh përdur dvarfni, duke po manipulime lloj-llojshme, që tash nuk duhet më marr edhe me atë temë, po arsye dhe më thonë, kjo na ka bën neve herë që i stagnojim pak edhe të zbrapsëm pak ka këta. Deri sa të krijohet, kemi prit deri sa të krijohet një qeveri e re. Por si shpeshim një me qeverin, po ndodhë si shpëndodhë, Allah i shala i një manë dhe atyne edhe bohë diqka. Këta problemi dhe më thonë që është nëllë, se shëqat Albatul, jo që nuk e ka guximin ende me e marrë edhe me dërgu donacione atje edhe bele për buk. Por e kini vrejt në për gazeta, vllazën e motra. E kini ponë për gazeta se i kanë shkru do akuza të pa baza, do shpifje që nuk kanë kush për baze, se të ne diaspora, si dhe moth, është dëshmitar, hiq më shkofshin dëshmitar, për marrë puna, dhe që thojnë në ngusht, marrë dhe të gjukata, shemull për marrë dhe të gjukata, e di që është do donator me e thirë, në me thonë, a ki kontribut ti dhe me qitë para gjukatës, a ki kontributi për qëtë shushat, e di me jetë, mu me garantu që mundët me thonë, jo, Allah, pse ka frigin, tarë se është, o hap një farloj frigje, ama, Allahu është dëshmitar, që e kanë pa edhe videot, alhamdulillah, që është do video, dhe me thonë, e kom rujtune, kër e mi dalë me bohën publik, me thonë, me kërkun dima për shushatën Albatul, mirë po tash në për gazeta kanë shkru se, kjo është qatë bëmirëse, nuk i dihet kush udhëheqet, nga kush udhëheqet, dhe nga kush financohet. Pra mendoni me vllazën, çfarë shpifje, ku ne jemi gjithë dëshmitarë që thash, tash këta dëshmitarët, edhe videot i kemi, alhamdulillah, po mbi gjitha e kemi Allahun dëshmitar, që donacioni jonë ka qenë, muaj me thonë, me skoft 100%, bile 99.9% ka qenë halal, me mundi, me djersën e donatorëve diasporës, dhe i kemi marë ata, i kemi majtë me ushim, dvarfnit atje, dhe me thonë që kur nuk kanë pas nevoj me shtri dorën, ashtu se kursat. Këta për ata për thamë Zotin Havale e Elajsha, partive politike, selefive edhe shtetit që e bon këtë manipulim, që e hapen në përmjet gazetave, sa që e shumë edhe urdin e arrestit. Nëse ne tash si shoqat prap vazhdojmë, ajo jo që mujnë mu këtu me bodi shka, po ju del problem atje, edhe qatë buk dhe më thonë, shkojnë një amarin fukaras, prej goje kanë një nëzërë, me vetë, ku e ki marë, kusht të ka qu, me s'ki lidhe me Iranë, me s'ki mi lidhe me terrorista, se këta janë qaq eksperta, dhe më thonë, për një shtetë, dhe më thonë, e trahtun zdo gjo, ata jo që e kanë, popullatën tonë, si do mas, dorën tonë, jo që e kanë, du më thonë, që i vje keq për të nëve, ata me mujtë edhe me pa të kalla, nuk mërziten, wallahi, me i pa dhe të kalla, nuk mërziten. E le mo që me janal, kretë, më thonë, nuk mërziten, absolut, kryesoria, që me mujtë me bo, dishka me të regust shteteve tjera, kështën që e bo miqë, që shka po bojmë në për ju. Ata e në gjendje, me e shkatru zdo gjo, du më thonë, pra,
Këta janë ata pikët që neve sot jemi nali e për momentin, por vash zoti që kja punë do të zbardhët. Pse? Do shprej sa të mira, do lojme të mira, se këtë dëmsh problem, se këta e nëra, këta portale, këta gazetar, kështet u ra, do më thonë, edhe ka ndalu donacionin ton në qëshatën Albatul, duke me ndu ata që mos konë do një burim nga Irani ose nga i rrim terroriste sen, ama ne mirë po ne falë zotit, më thonë që Allah ne kemi dëshmitarën bi gjithë, falë zotit që kemi edhe videot, falë edhe afsis, më thonë që çdo dokument, çdo emën, çdo mbi emën, prej se është kriju shoqata, deri në momentin e mram, kur është analu, do më thonë i komen shënime, çdo person, kush jemi në gjendje me shtetin, a, fjala, nëse vjen deri të ajo. Jemi në gjendje me cënd, mi e tregu, edhe me faktura, sa pare i kanë marrë ati, e në kohën e Malushit, edhe në kohën ati tjetri që ka vjedh, edhe në kohën e Afrimit, jemi në gjendje me deklaru me cënd, atëherë shoqatat, atëherë këtu shteti, me ata prokurorët e vetë, këtu kanë me dhonë përgjësi, me dhonë një dëmsh problem, për shpifi që kanë bo, mas pare ndaj meje, që mundun jo propaganduse, jo thire për lufte, jo shoqatën e Kairanit, jo po thirë njështë, dhe i kini i vrejt edhe vetë, krejt këta, sot, më thonë, do lajmet mira, që prej avokateve, se avokatet jenë, do më thonë, jenë angazhu atje, edhe këtu edhe atje në të hec, më thonë, ata nuk e kanë imaginu, më thonë, se, na jemi Amerikan, edhe na bojmë, rajme, bojmë, çka duhem edhe neve s'ka kush me nabu. Tash ta shohim se çfar përgjegje. Me gjithë se nështë ta zgatë këtë proces pak, po dëmsh problemin ata do të paguin, dhe më thonë, si neve për shoqat krejt, dhe më thonë që e kanë nal aktiviteti, si mu personalisht, dhe më thonë që e kanë bo ata shpifje, me gjithë se aja vlenë vërë për Kosovë, se për përëndim, ata muin vetëm me marë një votë pulis dhe me marë zhiletin e mira me rrug pak. Duke janisë, prej kokës shtetit deri te më fundi këta portalet që kanë shkruar sifar gjona. E barën më të madhën që e marrin këtu, e marrin që ta selethit që e kanë bërë këtë shpionazh, duke i dhonë informata gabushme portaleve, ata me nxis presi, edhe me një herë e bon, si hauze e bon, këtë punë, këshëm se shka u bo, pse, për shkak që nuk patën mo, nuk jetë mo asë një pik këtyre, dhe më thonë, u shkatrum të menet e tyre, edhe e panë që për një bujarit, si më thonë, tash e bethojmë, për një ma gjupit e ta, tash e bethojmë, për një ma gjupit, me rana, kosës si se lejojmë. Hadhe se spatëm shami bo, që ashtyjim tash me shtetë, kishëm se shteti, se shteti i morë ata informata, krejt, dhe më thonë, adin, edhe partit politike, që ajo partit politike, ka me dhonë një përgjësi shumë të madhe, pse ja kemi nxerrë shfillin njënës njënit portal, nga e ka marrë informatën ata, ku i kemi shpërnda çantat edhe do çantat për fëmi, tash, që aty ka qena ja. Aja parti politikë ka me dhonë një përgjësi të madhe që s'ka me kujtu, sa ta menoj se tash ne jemi të poshtet, jemi të deputet, jemi të mdhaj, s'kan shka në pojnë. E shofim ve kohën, se koha e të regon gjithë gjo. O mundon në këtë moment, apo përton, e në zoom, edhe hadhe t'i gjuëm tash në të naon, po drejtësia kur nuk do të hum, aja gjithmon do të triumfoj. Shpesh kam thonë, është ta i kujtojnë vlazën. E kam nisë vetëm kam e bitis, po fitus gjithësysh do t'alë pse e me drejtësim. Allah Gjellë Gjellale u i din ta, njerëzit muin me thonë, tash para gjykime, para mendime, mirë, po puna jone ka të regu vëtë vetën. E gjithë shka u folë, sot po shihet në shesh, dhe më thonë, këta mjekroshat, faqezi, këta varhoxhallar, pisa, që pëmënohen me shkatru shtetin, edhe po shtetin, me ka, kanë hi, dhe më thonë, tash në bashkëpunim, me njerës, dhe më thonë, që jenë në shtet, se ka njerës dhe në parlament të nëve, edhe i bojnë të gjanëse, të bojnë dhe më thonë, kurthën që ka se ujtonë. Për ata, shteti jonë është për Mashallah, Kosova. Dhe më thonë, unë më të vërtit, e kam për momentin që tash
në lume me shku në Kosovë. Po ta shohim një herë këta çka do të bëhet më vonë, a mujmë i arrit qëllimit apo s'mujmë i arrit qëllimit. Këto ishin vllazën që barën kryesore këta 5 vakt namaz që mi falin gjihadistët, dhe më thonë në bon sebep për me e shpif që me mujtë me mnal, mu me mshujt mu, u bon sebep i morën e në qaf për mi 80 apo 100 familje atje në lagjën koloni, që në kumë bëthonë, në shala kisme do të njësim edhe në lagjën në Përkocit, dhe më thonë, këta jenë shkaktarë me shpifjet e tyre në bashkëpunim me shtetin e me policin, dhe më thonë në bon që ma thëshun mu urdhën e arresit. Ata mu s'kanë shka me bo, se unë jam këtu në përëndim. Nuk kanë shka me bo, ata në ta harrojnë, ata shumë mujnë me pa onder. Onder, bash onder mujnë me pa. Po, por, që kanë dikoj të dvarfnit ton, ata nuk lodhen për dvarfnit. Absolut nuk lodhen për dvarfnit. Ata imi, unë e thashtë dhe por, edhe mu dje krejt ata s'lodhen. Ata kanë qëllimin që mu qysh me mnallë. Unë e di që këta peshin thojnë të na, uj i flenë, shejtani nuk flenë. Më thonë, këta janë tash, gjithmonë në kërkim për i mos durimit mo, që s'pë mujnë me duru mo, s'pë mujnë me bobal mo, tash ju kanë qasë trilimeve, ranave, genjeshtrave, ofendimeve, kërcnimeve, ne imit gatshëm, se atë ditë kërë kanë bo bal, unë, medal, para publikit, dhe më thonë, nuk është dhe qash let me mo një përgjësi, sa dhe unë i kësha mujtë me najtë në shpejteme, libra sa dush, rrëqe tu, leza, mëso për veti. Por, shpirti nuk e lejojke të padrëtsin. Nuk e lejojke të padrëtsin duke e pa, duke e vret, edhe duke e praktik, duke e pa dhe me sy. Edhe thash bile disa rrethit që me mujtë me rrathu. Thash këta, kërë hapkja që u bo kja, më të vërtet u bo një fenomen, thash të na. Edhe e pon, ma gjupi, mërë me men, ta? Kër nuk kanë qka me bo këta, ta shpifin dhe më thonë edhe nacionalitet, se në fejë, mo fejën e tënë dhe më thonë, po e pa me alhamdulillah, që mo kja fejë e tënëve, përfundimtarisht u të regu se kush janë. Pra këta janë me kërsnime, me dhunë, me manipulime, me rënë, me genjeshtra, me vrasje, me masakra, me senë, ky islam është i ndërtuar, domethënë, në bazat e korrupsionit, mafis. Pra, me mikun, pra mafia islame e Kosovës, me manipulimet e veçë e bën me shtetin, u mundun me mënal, por alhamdulillah Allahu domethënë i shkatroi kurdhat e tyre. Edhe pse ata munduën. Atë motrën tonë, inshallah, Allahu i çon sabër, Allahu i çon durim se e drejta do të triumfojë. Ata janë munduar 500 portale për fat keq shumë nga ne, jënë infektu nga ta media, duke e ditë që mediet e jona jënë, dhe më thonë, mazi se helmi, por njështë e letë, shumë letë manipulohen me ta media, ma vonë, kër e shojë që a i vëlla që ama veshti e tive që e helmu, ti e kryve punën tonë, tive që e qita ato, e kalzove vetën, e tregove vetën, edhe pse kthesh pa, pra, mirë po du t'jesh me një rezervë, të natash du t'jesh me një rezervë, pse në atë vujtje, në atë momentin, dhe më thonë, ti nuk u solidarizove, po në atë momentin të bënë armik, e për fat keq, këto bashkësia, mafia islame, që o bo, dhe më thonë, këta organizime që me mshujt mu, e nuk mujtë i me qalit, pra i arshun shtetit, e morën në qafë, vetëm, jo shoqatën, se shoqata jonë, ka aktivitete edhe në viset luftës. Një shoqat që ka deportu, dhe më thonë që shumë shoqata nuk kanë mujtë me deportu, në kemi deportu falë vlaznive tonë atje, dhe më thonë përshkon direkt donacioni të ata njërës të plagum, njërës që jenë pas tre, pas e. Të na arritën, ualejkum selam, vlazëm, apë një Allah se shumit se nuk pisha, për fat kesh, lozen, ta është për të ardhën kesh, se unë sot kërë posh atë video, besoni, lozen, vaj i mërthej, nga i të merë, nuk për di ndryshet qyshmi unë i mu, une vetëm nëse, vetë personalisht, afrimit, Allah i dhasht forcë në këtë moment, se më të vërtet e ka tash një punë, por afrim, une nesra, kismet për Allah, që mos do të bëj, vetë personalisht,
diçka do të kontriboj, jo në emën shoqatës, se puna mes një nëzirë ju e problem atje, se ta që ta minësistojnë që, kë, se gazetet e kanë bo ata me di, me, dhe më thonë, e kanë helmu opinionin, edhe mendojnë se, ha, më s'ka arë nëj donacion pres jashtëbi për terrorizm, e këtu është edhe një, sikur që e kanë shkru e ta, e kemi vrejt, e kanë pa një video, një, Sfëdi që me thonë qëfar, unë nuk vi qësh mund me thonë vetit burrej, që është i veshën me pet këtë hoqës, qësh i thot vetit burr, sa kalaj du me thonë i gjonë do rana do kënjeshtra, pa piktur për heq në atë moment, kur rajtë me thonë o hoqë në atë moment, a e logaritë që Allah o të shë, a e logaritë që Allah o adin që prej nëllë të nëmë emve, emnëve të Allah o të është semiju të besirë, Allah o shëtë dhe dhe gjonë, me thonë o hoqë, o hoq i ndyrë, o hoq jezid, qysh mujte me e genjim në atë moment, kur e dinti që Allahu është semiu besir, vetëm për me mujtë, për me, e me shpetu pozitën tone, por së pozita jote, Allahu subhanahu wa taala, vetëm që po vjen të e shtyp, edhe do të, do më thonë, të të anzi, dhe që edhe vdekin ka me ja të rru, nuk për merë me e me në atë hoq, koha i qëtë këtë vekta, duke genjim, se në të hapta sa i tha, se neve në duen armisë, dhe më thonë, këta e shqitin dinin, lazën e motra dhe edhe një gja. Jemi dëshmitar, nashta une jo, por kur kam qenë ka njëherën përshim, i kam dëgju për Ramazan, shumë gjamia, edhe ka shumë gjemat, jënë dëshmitar, e në kohën e që atëherë kur kanë qenë trazinët e luftrëve, Izje, Sirije e këta, nuk ka pas gjami, nuk ka pas, u alekum selam që atëherë, nuk ka pas gjami, që sa herë ka thirë zani, edhe kur ka përfundu, kur e kanë bo namazin, kur e kanë përfundu namazin, i kanë ngru, i kanë ngrit duar drejt qiellit dhe të i thonë, o Allah, shkatro Ameriken që përna vret vlazënit tonë, meni me men vlazën, që ta janë që kanë bët dua të Allah, para me notash, të Allah i tash përthojnë, o Allah, Allah i shkatroft Ameriken që përna vret vlazënit tonë, tash Allah i e bekopt Ameriken që përna mbron neve, meni me men ta që shëndrojnë ftyrën, që shtyvje, a thua Allah në këtë moment, me kanë du tjetë tash, që shtyvje, që shtyvje të ndëgjoj atë lutje, dhe më thonë, këta edhe Allah në atë moment më nëndë mi që lutit e korruptu me korruptu edhe Allah me thonë që Allah i dëgjën lutin e korruptusit. Shifta, sa i japin vetit drejt, sa i japin vetit hapsin me e bu gjithë shka se na kemi Allah në tonë. Kur kemi në nevoj, për Allah në thirim Allah. Kur s'kemi nevoj, e thirim Amerikën se na buat Allah. Këto e shitin dhe më thonë zdo gjanë. Këta e në ta njërës pra, që sot manipulojnë me njerës, dhe më thonë, dorës tonë, t'analim këtë ma gjupë, t'analim, se s'po mujt me dëru. Hader ja kanë shu shtetit për me mujt me më shpallë mu si njerë i trazikshema, ne, hamdurila që nuk mujtim në arritin. Po njëhen e për disa njera jo kanë varros bujari, njo, kështu, jo, që ku je bujari, hamdurila që ku jam. Por unë e për hatë e shushnis, që pa ta dhonë fjallën, që thash do t'a bëj një përshim, edhe dhash zoti që po presë i shala në Facebookin tjetër, i shala afrej me gjithë do a gji, afrej më lave jam, unë nesër e do të këqyri vetë për vetë vetit, me gjithë se gjithash jam, e kam bukur një shtres, nuk ujme thonë që ka pisën ka një bërë shtres, se gjendin ekonomike, nuk ujme thonë që jam keqë, alhamdule jemi në përëndim, po edhe në luks, nuk ujme thonë që jemi në luks, se unë i kam do obligime private, dhe më thonë, jo shpijet, jo të obligimit e shpise, apo poptan, dhe më thonë, një vetëm, një rokë, du t'imbëlloj, faleminirë, po dë shone, një isra, du t'këqyri me kontributi shka, e shala edhe ta vlazni, unë nuk di se shumë shkurt e kishe nalë videon, a frejmë, e kishe nalë videon, ka pa vytë bële e shala nështë takë u konë e donator aty, e, qka mi jo hapë rrugën në tashë, që afrimi kërkoj një shëqat. Unë e lusë Allahin. Ja Allah,
ban rahmet, cilin dush o qatë, pa marë para sysh. Nuk është të thonë që unë me enalë me thonë, jo, pa marë para sysh. Kur vjen puna, të s'kam nortë, inshallah Allah i jep forcë e rahmet, edhe mëshirë, më thonë, e mëshirën, që cilat do shuqat ta merë përmbi supe këtë rastin e skamnorëve të tanë, se më të vërtet vlazën ishë fështirë mi po ashtu, ato plaka, ato nana, ato nuk dishin shkajtë edhe me folë, se natash, që së interesant puna jonë, natë përëndimit, që jemi arë të në përëndim, edhe begi jemi qëru tash, jemi qëru për në do këtë vetja shumë, shumë superior, tash na kur t'i shohim skanor, që sa interesant është si qika, kur t'i shohim skanor që janë zi, janë padveshen, nuk din me folë, thonë, që kë, mi thonë, su kur t'isht, su kur ta ishte ti në vend ti, me pat përjetu gjendin e saj, e ajo në vend tonin, edhe ajo kishte më konë e qërume, e pasër e sen, po na duhet me këqyrin zemrë, o lazën, o motra, mos harani, na duhet me këqyrin zemra. Imam Aliu, salamullah alej, ka thonë, mos e këqyrë, kush po fletë, po këqyrë, qka po fletë, qka po thotë, se nëse në e këqyrim në fizinomi, nëse e këqyrim në veshne, ama në jemi të prinë, interesant, në jemi të prinë për shtë gjana, me nëzi spresi me e gjithë një mizin kraus, e me thonë, aj, ola që, që kja mizin kraus dhe zdu me e si, e une i lusë, gjitha këta shu qatët, ne më të lojët, ne të amarin, për mbi, në të një mojnë aty në fukarave, nuk do të thot që na do të nalëm, donatorët tonë që në konë, muin privat, ose në i bërim tjetër, në i kanal tjetër, me gjithë, me kontribu atje, mos me lonë se më të vërtet është një mekat i madhë. Pse? Këta e boni se lefi edhe shteti, duke gjoja, duke më kërku mu, sa që tash shumë s'kam nërë, dhe më thonë, jenë duke vujtë. Afrimin, Allah është përblef, se unë më të vërtet afrimin, befasuni nuk e kom vrejt, nuk e kam vrejt se isha dhe i lodhën e pipunës, e pash me vënes, edhe i pash edhe shënimet, edhe i pash disa vele vlazen edhe kishin dasht, kishin kontribu, Allah është përblef të ta vlazen, edhe na nuk do të nalëm afrim, deri sa të zbardhët kja punë. Unë thash, me një shpres shumë të madhe, me një lajmë shumë të mirë, që është bo një shpifje e madhe, edhe është bo shkak vetë qaj prokuror, tash do të dalin, se tash kur të himrana kjo, kur të lidhët puna, do të dalin krejt ata burimet që kanë shpif, që pse ka arë dete se kjo, më të vërtet është një shpifje, jo vetëm për mu, por do më thoni kanë marë për mi 800 vetë në qafi kanë marë, do më thoni kjo nuk o rasti vogëri, une, dhe më thonë, e kom angazhu avokatin edhe këtu, në Gjermoni, se Gjermoni hesë ndryshë, se ndryshë ata në Kosovë, sa atje korupcioni, Allah e në rujtë është, por këtu shkanë pak ma ndryshë, ja kom të regu rastin kretë. Tash kjo video, që afrimi ma boni, është një dëshmi shumë, shumë ma madhe, kur une tash, du t'ja dërgoj avokatit vetëm të honë në kismet i shala, du t'me boni termin me ta, edhe mi a dërgu, mi thonë, qërni, dhe më thonë, kretë këta se i katë është ato atë përgojnë, po kretë e ka kompletu, se ne kemi bo edhe një ankesë në Londër për ajo që është qendra për drejtet e njëriju, dhe më thonë, edhe atje kemi bo një ankesë, dhe më thonë, se qëka në ka bojnë ta, kështut me fatin e njerëzve, kjo është një pytë, një, që më thonë, një e mollë diçka, një argument shumë i madhë, sepse jo vetëm për mund që unë njëm anku që ma kanë bërë për drejt, po tash kjo e një argument bështetës shumë i madhë, më thonë qërej edhe 7-800 vetëve tjerë, më thonë që këta me këtë shpithi që kanë bërë, më thonë i kanë morë në qafë kja. Kjo është për mund një gzim i madhë, por ishala këtë gzim, ishala ma vonë do të ashpërëndoj se me të vërtet, nëse dhejt e domë shpërblimi, inshallah këtë domë shpërblim do të dhërohet direkt si fond, më thonë, direkt të shuqata, që ata e kanë vujt.
unë nashta, por alhamdulillah unë mësu me kësi, me batica, me zbatica, jë mësu. Edhe një dëshmi tjetër, lazen pak, e vrejtet unë e postova porës atë jezidin e në zgogën, se ky me atë mafine veti ka po qëta, ku e këshin kërsnu edhe hoxhen drilonin. Këtu është edhe një argument tjetër, pra, unë e vele e shkrua aty në koment, se këta ku nuk kanë argument, atëre arma aty në fundit është kërsnimi. Këta ku nuk kanë argument, arëshe, dhe më thonë, nuk kanë gjendje mi bo, përshefti po, përshef që po është kundështar, po fletë gabim po, mi thonë, o, herif, nalo, se ka argumente. Dhe më thonë, kë, su këtë kish argument, do të kish dare ti për para, me e kunder argumentu. Po kur i mungon aja, e kap në vrikosja, shejtani në ubudila. U alekum selam, Sejid Nali. Kurse ka argumentin, atëherë nga mlejhë që s'ka shumë bu, e shprej në përmjet gjunës, se zemra du të më shpras dhe qysh. Se me pas argumentin, në përmjet argumentit e shpras njërë ashtu qysh e do islami. Po këta du më thonë, këtu pe të reguen që nuk kanë ku gjuhë me islamin, e përdorë du më thonë gjuhën e satanit, shejtanit ko flaktuhi, e kërcënon së kur ne që imi mësut ashtë mu me ta, jo qafere, jo të ishtu, e vetë, apo aji, veç vetë i kishtë qitë, qaj hoqë, jezidi, vetë i kishtë qitë, për kujtë, kur t'i thu dikuna qafirë, ama shusë interesant, apo pëtonë, me vetë vetën bimë kontradita, ha? Ata mu i mi thonë dikuna, po ti mi thonë dikuj nuk e përbalojnë, edhe tash, unë e shkrua, edhe pse driloni, është një drejtimi kretë tjetër, unë për shramëll, personalisht, jëmë një drejtim tjetër, më thonë, shia ati ali. Unë e shofë drilonin, drilon e gashin, Allah është për bleft, më thonë, kam respekt për ta, për momentin, në sytë e mi është dietar, super, super dietar. Po nuk do të thotë që është komplet, ka mangësina, më thonë, ka gabime, edhe i thëmë, shpesh her i shkruja, ki po ati që i thonë e shkruj, bile e marrë dhe nësi në shaka, se kështu e lip islami, pak me shaka që ju me marrë me kërcnu, me dhuna, me ofendime, ki po ati shkruj, baba hoqë, pse lip i shërim, sepse deri me tash, unë e kam këtë bindje e kam anë, deri me tash e kam këtë bindje, prej sotit, unë e, sot e njëva edhe diçka e rej për mund kjo. Edhe lypi së qërim. E ki pa, shpesh her, e postoj një ajet Kuranit ose një hadith, e postoj edhe lypi së qërim. Po, kur nuk ka së qërim, atëherë du më thonë, këtu nuk është diçka në regëll. Kur nuk është diçka në regëll, kur nuk ka bazë, du më thonë, në argument, edhe aje du të më thonë tash, që Kuranit tash për shemëll, kur ja kumbo një pytje ose dy pytje drilonit, a duhet taj kur s'ka argument, a unë e duna me kërcnu, ose aj me më kërcnu mua, jo se kur këta ke pa, të parën dytën fjallë, ta baj të rotloj familjen, ropt, knej, ti kafir, ti kështu të më thonë, kjo është ajo veç që e kanë tregu, të më thonë, ftyrë në vetë, jezidit, të më thonë, që islami të është një islam jezidit, edhe ne e din jezidin i malkum lanet pak sot që këta janë sot të pjellët të nëve, po alhamdulillah që u shkatru kjo islam, dhe më thonë e kanë marrë vesh tërë Balkani se është bo lëhatje. Une, kur kesh tash, nuk parë gjami, interesant, nuk parë gjami që nuk kish mrena fitne nërveti, gjamija për gjamis vlasnit, mujahidina, dhe më thonë, jo, kjo ka thonë këtë hadith, jo në kumni për bujoj shtu, jo driloni për thonë shtu, jo kjo hoxha ka thonë shtu, pa i hoxha që ka thonë për parë, tash nuk për i pihet, pse ka jetë në primitimizëm. Më thonë, rinia, për vjen të i kuptu gjonat, pse kërë vetë lecën, edhe hasë në ta gjona. Edhe mundët dresë përse drejtë, më thonë, vetë në kuptu, jo me ndë gjusë kërë su për parë, ka thonë piloni, ka thonë, pi kuna kemi lonë, më thonë, fatin tonë, na kemi lonë, e në që ta hoqë jezida. E në këta hoqë jezida e në më thonë që ta bojnë deri te, apovaj dhe më thonë, si djetar, hoqë, edhe me kërcnime. Po gjemati, a është në regjil kjo?
E këta janë ata që bojnë që si kurtha, se kur nuk kanë që ka me bo, atërë, dhe më thonë, këqyri me bo kurtha, qysh me orë dhejtë kopja ti, dhejtë edhe dhejtë vrasja. Po që ta u lutë që nuk ka shëriat, se më parmenoni lasën, e sa drilonet do të kishin ndalë aty së ku të kishte shëriat ta që lypin. Sa drilonet e sa njën ta kishin me therë. Po alhamdulillah që këtë shtetë jezidit mo nuk eksiston, se ta shko edhe njërës tjerë që ta thejnë këtë vetëm disa njërës primitiva, do njërës arrogant, do njërës smut, pësi që kjeshtë, shpirt njështë edhe në zemë që e në smut, nuk e pranon e merë që ashtu dhe më thonë islamin e jezidit, lanetullah alej. Lazën e në kaqë që po ata, nuk po du më zguat më tjepër, veç e bona një lej pulsi, më thonë që këtu jemi, ato propagandët, ato thurit, ato ranët e genjeset që kini shpif, dhe më thonë, prej sotit, ranë poshë, shtini në vëshetërnët e ngrijen, edhe këtë ngrijen me një gjunin bërdak, mualifet që kini foli jo bujarja, ne këtë një qeqe, ku jo bujarja, nuk onal, po më vje keq, qka më vje keq, këtu është një gzim, mërë me mendë, është sa interesant, një gzim për selefet, anim si fitore, e një humbje është për skamnore, një humbje e madhe për skamnore, që sot i pash me lotë në sy, dhe më thonë, duke vujt e ta, për shkak që të në mafijesht që i nërë në shtetë, që të fërë seleft e flisht, edhe me gjithë shtetin që e kanë kapë, edhe një këta një pje shtetet e kanë korruptu, sa që në himë rana dhe në parlamente, në për gjukata, në për polici, dhe më thonë, një lidhë në veti, për ata kështë shtetë, dhe më thonë, kur nuk kam shku për para nëse kështu vazhdanë, për e shef një vlazën jemi dëshmitar vetë, për e shofim që janë ka mundohen me mishë me shpirë, prapë me majtë këtë për shtetin e korruptum, po dhashtë Allah o gjeleshanë hu me hekë këtë flishti një herë e për gjithmonë, por mes të hekë, ishala Allah e shpeton ardhin imamit me di, edhe këto zemrat e vujtne, zemrat me piklime, i ngushlonë, e zemrët e shkreta dhe më thonë që vujnë gjitha që ka është e mëshme, Allah shala jo këthen me breqet e me të mire shala. E këtë në faqezive shala, masi që nuk dojnë me kuptu as argumentin, as gjuhën, më thonë përvet gjuhën e urrejtjes, nuk i kemi ndërmen me shprej me gjuhë të urrejtjes, ose me së kur këta që i kanë me lufta me sene, ne nuk kemi nevoja ta sene me bo, sepse ne gjuhën e kini argument e shpat e krejt. Pse shpen nuk kemi mena, a pas këti men me nashita, mërë men ti dhe më thonë, shesh me qëfar inteligencë e full, pse jem su ashtu tash, nuk e di me qëfar qëlimi e, veç hajri shala, a njej, kur i thët dikuj, ishala mush e shmen, dhe më thonë e shevet vetën në atë moment, që është super i meqëm, që din një bo këtë analizët, dhe më thonë që unë jam i meqëm, edhe dikon e shok pa men. Po ti vet a e i mush e shmen, marë burë dhe. A e ti vet e i mush e shmen. Her ishala, si do që tjetë. Vazën e në tash ishala për ndërprej, nuk kemi qka me asi, po presim dhe i përvazhdoj ishala në tash me ketë Facebook ku të kemi diqka, dhe deri që të më shohë ataj tjetër e ka edhe një mujdit, atër ishala do të vazhdojim me një mision tjetër. Do të vesim e tema, sigurisht do të bojmë një farloj ndryshimi, por me këta që dashta me lidh pak edhe me temat e drilonit, më të vërtet jenë diçka super treja që ne lypim argumentet. Tash që bëth fulli ti tash për qeone tash për të heki këjt piktuit. Edhe shqipës për dhimi më shkruj shkreti. Më të vërtet, nashta është
pak e tepër, nërsa dhe nuk e di, unë e shoh personalisht, këto temat e Drejlonit janë më të vërtet pak çuditshme. Nuk e di, nërsa më dëgjon edhe Drejloni, por në kisha thonë, jo më marrë me këta te, nëse këta e vla sektare, shkurt, tipe shë vetë vetën, diçka jashtë sekteve, por unë personalisht, por qëto që e në sekt. Këta tema, për shembull, të që nuk po duhen tash, sikur ai Jezidi që tha, punën e Isas, nuk po duhen me mbështet, unë Jezidi, ko flerë këtu i qëtanin, nuk po duhen me mbështet me mendimin e ti, po ashtu vla shkru në Kurani, e ti pe merë me metaforë, e metaforë është shumë rrezikshme. Se ti tash më thonë pe e bën Islamin, Allah i thëtë ne e bën kjartë Koranin, kjartë e bën Koranin. Allah nuk po thëtë, ne Allah e bën e Koranin për dush me metaforë, metafora ati qka është? Shumice nuk e kuptuajnë. Metafora është kur të merë e në Islam, sidomos. Absolut metafora nuk ka vend. Metafora nuk ka vend në Islam. Ka vend akl, logjika, edhe drejtësia, edhe pastërtia e shpirtit. Si ta përmend me metaforë, ti do të thonë e keni qëllim me e zbehni gjë, çka ka ndodhur ajo, për shembull drejtësi, ti me metaforë mundohesh më ia shpjegoj ashtu si mas dëshirës tone. E në poezi, e në letërsi, metaforën mundesh me përdorë. Në Islam, jo. Në Islam nuk bëhet metafora. Unë tash nashta nuk muj më u krahasu me nivelin tonë Dionist, mi po sa dijon në metaforë, jo. Tash na, a ke parë në herë, ka herë, edhe qëllimisht për qëtë ato baba hoqë, për shumë tash shumë do përgjegje, nuk i ka marë, pse të mungon argumenti. Pse, për shumë, me metaforë, Islami nuk ka më peshë. E shef, është një farloj degradimi i Islamit. Në më thonë, a i manë qka është ndërtu në zemët e besimtarve, ka daldak po vjen të ekë. Pse? Po bëhet në metaforë duke e spjegu, po bëhet në Islam i thjesht, në Islam lojt, në më thonë, a i qërë sa kesh në kanë të regu ata, ama qërë ta qështë është kretë e thjesht. Kjo është rëzik, la, se për të vjen të e e zbrap për imanit. Kjo është një qëllim. Kjo është një qëllim. Dë më thonë, qashtin e Isait, a.s. Kërkush nuk mundet me muhu, me metaforë, që tash? Për shembull, kur tha, një temë e ki marë, që Allahu, Gjellë Gjellalu, njëriun e ka kriju prej loqit. Loqi më parë ka qenë zjarë, por është ftoftë, kur është ftoftë, edhe e ka kriju prej asaj toke. Kështu e kemi ndëgju. Edhe dhe më thonë, mas pari, mas i pas ka qenë gjithshka që ka qenë zjarë. Ka qenë zjarë gjithshka. Pas atëre toka, dhe më thonë, është nalë vulkani, aja lava, edhe është qëtsu. Aja lavë, buat argjillus dhe diçka, po ka lavë që është si kaçani fort, ose pluhën krejtë. Si do që tjetë, është ftoftë edhe Allah e ka kriju Ademin prej asaj lave. Do më thonë, rrjedha qenka prej zjarit. Edhe drita, që tha, edhe drita është, do më thonë, zjarë, sa që ku t'i afrohësh, është në zej. Ku t'i e larkë, aja është eftoftë dhe banë dritë. Do më thonë, drita, me një farë formulimi që shëbune, kretë zjarë. Dhe më thonë, gjdo gja koka prej zjarit, njeri, toka, qili, krejt kokën prej zjarit, si pas me, pse pra metafora. Mirë po, në surën Nur, Allahu thot është drit, në disa ajete, Allahi e përmen vetë vetën, dhe më thonë, Nur, Allahu Nur, ta që ajo drit, a thu, Allah i tash që ja dritë Allah i ko ka kriju për që asaj lave, shenë metafora, dush pak, nuk përdu me sulmu, po që to vime se na jeta, që përdu të me mbrojt Jezidin, se fjallë e Kuranit është, në nuk përmlojë Jezidin, po fjallë e Kuranit, po ti thutash, të mirë këta që krejt, ta që s'pe kuptojnë Kuranit, ty do këta shtu,
Po vje kesh, dilon në këtë pikë, po ty do këtë ashtu pse njëriju kur ta ashe vetën, abdil pak, i do këtë vetja, shumë djetarë kanë deviju, shumë djetarë kanë deviju, duke e pelqy vetë vetën. Mani është në najtë, hunsht, posht, thjesht, jo me majtë është ti, dush me lonë vetin qërna, ne gjithmonë e kemi dikon një djetarë mbi vetin. Kemi respektin, por momentin drejdojnë nuk ka djetarë. Në më thonë më shekë, këj tha, që rërë puna të sektet, të kurani, të përkëthimi i kurani, dhe më thonë, tha, në njërë sektare, dhe më thonë, çdo sekt e ka përkëthyrë në atë mënyrën e vetë. Pajtohëm dhe i diku dhe janë. Po ti, ta shpo drejtohëm ty, ti, a me sterë, tu ta shpë mu mjetë me mënu, a me sterë diçka edhe ekstra, da përshenë, lo, nuk banë, nëse neve na marë sekt neve, nuk përdo më thonë për tjerët, se këta Abdul Vehaba, këta nuk asë nuk qohen për se pëdijet djenijet të në do thonë shkatruse, për e marim, na, mësi nëse për na qunë neve sekt, për e marim sektin Gjaferi, Koranin, kush ka ditë më mirë si Imam Aliu, salamullahu alej, shiftasht të më thonë, ti tha këtaj për këthejnë si ma sekteve, për e marim na sektin Imam Aliu, alej, salam, sektasht mësi për qunë, edhe Imam Aliu i ka dhonë në atë mënyrën e vetë, se vetë Aliu, salamullahu alej, thëtë, wallahi, thëtë, për jam në gjendje, për çdo ajet Koranit, me ju tregu, ku ka zbrit, natën apo ditën, në kodër apo në rafsh, më thonë Imam Aliu ka qenë super, pse? E ka ditë djenin e pejgamberit që e ka tërshigu për pejgamberit, edhe ti këto nuk mundesh me na hup, se në atëherë reagojme në ta, se ti në këtë moment po hypë mbi gjitha. A përshan, nashta është pak shtirë me të full, ama ti në qëtë moment vetë vete nashta nuk e shë. Po mi është me ndëgju dhe me thëmë, nalë se më bëva ki komunësia këtu. Jo me marë ato sektarë, se qashtin e Isis, a.s. përveç Ahmedit, se kjo është akide Ahmedive, qashtin e Isis. Atëherë mrekullin, a përshan, dhe me thëmë, metafora është e degradon islamin. Çka bën me metafor? Me metafor e bën Allahin si lul, si astaghfirullah. Pejgamberin si asgjë. Mrekullinë që kanë pas pejgamber i bën fantazina. Pse pra metafora, se ti metafor mundesh me gjet ty di çfarë thani më thon, ama e drejta në Kur'an. Pra në Kur'an nuk ka metafor, është e qartë. Do të thon Allahi çdo gjë ka bëu të qartë me Kur'an. Nëse në spjegojmë islamin metaforë, rinia kanë me, për thamë që kanë me fshetash, me një onë, dole onë si drejtim shia, duke e spjegu për ehli bejtin. Për se lefë mo, nuk jetë mo, ata kur gjo me thonë, se ata se lefëve dhe vehabisteve, dhe me thonë, nuk jo jetë gjo argument, përveç orejtjes, shajtjes, uvendimit, kërcnimeve, luftave, masakrave, zinave, plashkitje të në të zezit në ta. Shiizmi nuk du me tregu islamin e Iranit, që për ti që e spjegove. Ose islami Kosovës, islami i Palestines, islami anë, ato e në tradita, islami është një. Aja nuk është, po këto është pak nacionalizmi që e përvecohet është me binjekzu me islamin. Aja është gabimi madhë. Edhe në nuk erdhëm, me shpallë me thonë se kretë bota du të më konë me Iranin të arse këtu, jo. Una kam thonë, Irani nuk jenë shia, as shijet nuk jenë kretë Iranit, është tjala. Por, ehli bejti është i përgjithshëm, a i përket si Iranit, si Arabi Saudite, si Afganistanit, si Pakistanit, si Kosovë, kretë, ajo është përgjith botën është, jo vetëm Iranit. Po, ju përmonoj i tash, se lefë mas pari, edhe kjo digë, se neve me të kalëzut vërtjetin, në dullëm pak të prejken, që e bune si shpifje, dhe më thonë 400 vjet, ka heca, ja, mas 400 vjet, dhe më thonë një nbyllë të në takije, sepse këta të i levetin që kënë prendjekën, vramet, masekrune dhe një, jënë mshelë në për shpela, edhe tash nuk kanë pas mu edhe kanë shpif. Këtu është pak që nuk ki studiu pak ma tjepër.
vetëm me humor, hiç me spafshin na, që në vetë hep një shemëll dhe lëngoshin. Qëtë liber quhet Sahifja Sajadije, dhe më thonë të përmbledhurat e Sajadit, dhe më thonë Imam Zin al-Abidinit. Këtu nuk ka hadithe, këtu nuk ka ajete kuranore, këtu fonten kryj këtë i kive është lutje, qysh imami e ka lutë Allahun, qysh ka kemi na, pse? Nuk kanë faj ta që thojnë, jo shiet nuk kanë hadithe, jo këto kështu kështu, në hadithe më shumë kemi sunite, i pranojmë shka e pranojnë Kurani, edhe pejgamberi Muhammed, edhe Hilibejti, nëse gjinit në Kurani, në librat të nëve të hadithit, e pranojmë, pse jo, merë tita është të përmbledhet Sahifa Alewije, i thojnë, a? Të përmbledhet e Aliut, pra Sahifa Alewije, e ki Sahifa Fatimije, e ki Sahifa Hasan, El Hasan, Sahifa El Husein, Sahifa El Sejad, të përmbledhet e kreti imamve që ata nuk kanë marrë me këto farë, thashët themë, së kur sot, se që të hadithe e kanë bo lëmë shfenë. Na mojmë fenë, Shia ati Ali, vetë me dua. Mërë me menë, që vetëm një pjesë të alizoj, e qela që është rrasë të sheshtë. Thot të bëj hënën të rej të sigurije prej se mundjeve, shpetim prej qijave, hënën e rej të hënën të rej, lumë të rije pa të këqia, brenda të begatëve dhe të pavështërsi në jetë, letësimet të përzire dhe të me vështërsi, mirësi që nuk e trazon e keqja, e bërë hënën e rej, siguri e besim mirësie, të madhe e bëmërsi. A përshem dhe më thonë, këtë lutje, dhe më thonë duke e lutë Allahun, e me ja hupë ti këta, ti s'po thu tash, me një mënyrë ti tash din mundzerën këti gjallëgjane, po na, na të kuptojnë të lëmë. Për ata është problemi, se kur pe i fletë ta metafora, pe i aqel gojen atërë dhe armikut, atërë na duhet me këqyrë, duhet me këqyrë me shku në të mesatarë me thonë se metafora edhe ekstremizmi nuk kanë bashkë kërgjo. Këtu ka paqa dashnia. A edhe në ti që na vetëm me lutje të imamve, i sfidojmë këtë sekte që ka ka. Po këta i kemi në personalisht që qëtësojmë shpirtin me duat e imamve alejhi me salam. Me në gjelë belagën, tash, nuk përdu me marë si sulm i e bërë drejlonit, po si këshilë. Me në gjelë belagën, se shpesh her e pranon, shpesh her për nevoja personalit dhe më thonë e refuzon. Se e kishë palë tash se e kjo është nimi vjetë edhe ka shkru dikush e ka atribu. Unë e sot e postohë një ajet Kurani. Me në gjëllë belagën, e sfidoj pas Kurani në u dhila stëtë, fërat, kemi dhe më thonë nësë të karaj edhe një sëqarim të ati far jezidit Ahmed Kalajes edhe ati cirkuzit për zërejnit që ata o e i mirë më shku, ok, po këta më gjartë hungart, kanë ase far qadra që bojnë cirkuza edhe kanë nevoj shpesher për me lyp ase klona që kanë atë me adin shnosh me hund kuqe, Irfan Salihi i shpërshtat mirë aty sa i nuk është për mirë, nuk di, ekstrem, e delbë, jashtë. E pash një video, duke i quj drejt përse drejti, aj Ahmed Kalaja, lahnetullaja, leje gjmajin. Par më në lasën qëfar helmi shprendon para gjematit, që thatë, shijet e kanë Kuranin 4 herë matë malë se Kurani. Në u dhe billa, në u dhe billa, në u dhe billa. Edhe thot, bile e premen, thot, aj djetari ma i madhi Hezbollahve, si adinas emni, mërë me men, të më thonë, këj qashin gjari është, para 1000 sa vjetë, a sot që është aktual, që ati djetarit madhë, më rëzi koka, s'pia di ka emni, tha, bile e kini, tha, e një YouTube, Hade, posto një YouTube, dil ku ka një djetarë jonë që ka thalë me thonë, a një qysh prejët e jezidi? Thatë, ej, shka për në vyjnë e Kurani juj, qërëte, a i Kurani juj. Kër thot tash, a i Kurani juj, ku është pif kjo të fjallë, a mundi me imaginu gjemati në qëtë moment, qysh e akcepton fjallën e ti? A e merë gjemati si negativ,
apo si pozitiv fjalën e tij. Pse? Xhamati tash e ka një besim të ai. Edhe ai çka do që të fletë, dhe më thonë, i doko që po qëtë diamant për gojës. Pse? Me ajetë kuranuar me adidhja për zina, dhe? Kështu që edhe me dashtë tash me shpirë dishka, xhamati vishë ka përvecu. E ai tash edhe gjunë dhe nej bome, xhamati e pranon. A po vetë thotë, kishim që ai dietori ka thonë, ai kurani juj. Marrë me mend, tash ta më konë të binden që shiet shpifi. Ai kurani juj. Qka vynë, na kemi një kuran 4 herë matë malë. Astaghfirullah rabbi tu lej. Unë që 30 vjet personalisht po flas, jam duke praktiku këtë rrugë. Jo që kam po me sy, emën nuk kam dëgju që ekziston ndonjë Kur'an i tij. E ai jash loje kret. Edhe me shpif një gjot til, a thu Allahu xhalla xhelaluhu at dietar që i thot vetë dietar. Çish do ta peshoj këtë vepër ti në mizan, kur e bën atë shpifje në mijave, edhe u shkep në për media, që e shohin edhe shumë, kur e din fort mirë din, po hajt ta gjuj, ta ashtin i urekje ndaj tjerve, që me, se po më ik gjemati kun, kështu të dhe më thonë e mojnë gjematin. Tjetri dul, Irfani, a i tha 4 herë, këtë tjetri tha 3 herë, dhe më thonë ta, edhe në rveti ran nuk i ka. Kur, në fakt, në disa hadithe unë e kam bo me dije, shpesh e i këmi edhe postu, edhe kam posa dhe live-in, kur kam thonë që Kuranin këta e kanë keq përdor, kura puna e dhijeve. Du më thonë, Kurani i sotëm i ka 30 gjuze. Në kohën në pejgamberit, vetë Omeri thët Osmani thët kur e ka përmledh, thët e ka gjithë, më thonë, në këtë Kuranin e sotëshëm që shështë, po në kohën e pejgamberit, thët i më kohën dhe më thonë, 19 gjuze, më thonë, 30 gjuze i ka sotë Kurani, edhe 60 tjera, thët i më kohën, po thët i ka hongër dhia. Parë më nëni këta tash, nuk e flasin këtë moment, por e shpifin një gjo që nuk eksiston. Su këtë kishim një Kuran, a nuk do të kishim mdallë me ju kunder argumentu? Jo, absolut. Kurani është i njajt, a në gjuhën arabishte, si për ty, si për të mu, si për ta, më dhënë, o, Jezidi, se tash për del fjallë hapë, se tash mo o deklarut, se edhe keni halifin e rritash, haseti tampin, a ju mbron juve, më dhënë ju, vës jep një pare juve atina, a ju mbron, ju qënë të më thonë tash, edhe se tash kam ju bo ndrimin e haqeve, me siguri, se vinë tash, së kura Jezidi, princi i Arabisë Saudite, më thonë, 300 ajetet Kuranit i kanë ndryshu, vetëm me najtë mik me kofjaktuin me qëfutin, mërë e menë, e në Koran ka prej 300 ajete kuranore, sot Selefia, zbojnë zokë, shumë, a petë njegin që dritim ta, pëse, kam thonë, edhe prapë du thonë, këta kanë mi thonë vetit na kafira dojnë me najtë, zdojnë me pranu më të vërtetin e juve. E këtu lazëm, unë tash kisha pasë edhe një propozim, për mes më orë, dhe ta e herë, në të kalon një herë që kja farë trubullimi, se në disa video, duhet një përgjegj në edhe drilionit, në metafor, se në islami nuk e ka vlazë me metafor, nuk bën me metafor. Trago drejt përse drejti, ose mërën e tefsir, unë kam thonë, ajetin e Kuranit sot e kene e kompostu, pyt një me të diturit. Edhe aty thot, bindju një Allah tjetrit suër nisa, bindju një Allahut të dërguet dhe atyre që u drejtojnë pun të juve. Më thonë, ati Allahu, ati Rasulli, wa ullul emri min kum. A i merë, jo filon djetari, jo filon ky, jo filon ky, jo filon ky. Kur nuk unë dëgju diqka nga imam të ehlul bejti që kanë pas direkt dinin nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur nuk unë dëgju nga hanefit që imam Abu Hanifja është për me dash me arrit gradën djetar, është detyru me shku me mësu dika, sepse ai nuk ka pas vaj, nuk i ka arë ndo një shpalje. Në më thonë, u kunis gjut, edhe u shku me mësu,
të dikush për me arrit, më thonë, edhe ka arrit gradën, denjë dietare, ka arrit titullin dietar. Por, dhe më thonë, ka shku me mësu, ka shku me një shkolla, me një vend, ka shku me një xhamië, dhe të një mësus ka shku. Po, të cili mësus ka shku, të Imam Xhaferi, selam alej. Pse nuk e përmendin hanefit që ta? Pse nuk e zbardhin? S'po thonë për vehabit, sepse këta pi mlehit, e i që se din, pi urretjes, se deli Imam Xhaferi, atë e gjemati thonë, kush është ky Imam Xhaferi? Atë e dalin çdo gjë zbuluat. Po hanefit e kanë me borç, me të regu këtë vërtet. Pse mësusi të tëre ka mësu dika, ah, dhe më thonë, që sa interesant, e bu hanifja, ku ka detyru me shku me mësu, ama Imam Xhaferi alayhis salam, në cilën shkollë pas ka shkuaj, ku e ka marrë dijeniaj, në cilën fakultet pas ka shkuaj, të cili mësus pas ka mësu, dhe të cili profesor pas ka mësu, pse nuk dojnë atëherë na, jemi detyrum, edhe pse jemi gjithmonë shtypen, sa që fjallë e nuk ka qu pesh prej propagandave t'juja, ta që kur përdojnë ta, diçka është një plasaritje e fort për ju, një farë, e pa dërushme për ju kja, pse i një mësu një mjë sa vjetë, duke praktiku këto farë muhalifet. A përse ta që shtelë, ku ka mësu i mamë Xhaferi këto? Dhe më thonë, a nuk ka shku në shkollë. Ska pas kush farë, së kur e bu hanifje që shku në shkollë. I mamë Xhaferi nuk ka shku në shkollë. A e ka të rashiku dijenin prej babës vetë. Kjo është një inspirim. Sa i nuk ka shku në fakultet, së kur këta që thash djetar që ka shku në gjami dhe ka mësu. A i nuk ka shku atë, po e ka trashigim, më thonë një inspirim, direkt që Allah Gjellë Gjellale hu ju ka dhëru ata, se Allah i thët atë, më thonë, Kurani do të prekin vetëm të pastrit ti, dhe vetëm ata do të arruaj, kush janë këta të pastrit ti, kush mund bëkon maj pastrës të ta, kush më thonë, qënë herik mi përmen, kush ka mujt me ken ma djetarës të ta, pse atëre pra atëre po hupim ko, duke i thonë jo filon fisteki, jo filon kë, jo e bu filoni, jo kë këta djetar. Oshtë e tepër, për Allah, unë këmë thonë, oshtë e tepër. Për ata së dhe kemi një lëmsh, dhe duke jemi kryu në sekte, tash ajpe një në vetën që nuk është në sekt, edhe qdo të gjojë do kësë sekt. Ha, ti mësove pi sektit pra. Allah vaj këber. Qënë, dhe më thonë, metafore i bënë qëta sene, dhe më thonë të bënë sa që edhe Allahun me e minimizu. Dhe më thonë, Allahu nuk e ka bo këta, Allahu jo kështu, jo, bënë më thonë e thjeshtësën islamin, tha që dikur me kohën, kemi vetë, nëse vazhdojnë qëta, islami ka më konë si një lodër e thmive. Dhe më thonë prej metaforë, se metafora bënë ashtu, në të mënyrë. E nëse na shkojme metaforë, në kemi me pas problem. Fol, unë e kom thonë dritë, ndash drejtësi me fol, fol pra imam dhe Elul Bejti, që aty nuk ka kusht të thënë. Aty nuk ka kusht të thënë. Aty e kitë sigurt 1000% hadithet e pejgamberit Muhammed, nëse dënë me hadithë o fjala. Hadithet e pejgamberit Muhammed, hadithet e imam, të ashtë i thusha i kuj kanë marrë dhe i kanë i tërbu. Zhëtu pak, zhëtu. Jo në ta, shka i ki marrë dhe më thonë, shka të kanë plasu prej armiqve, pëse ata të dokën të kanë dokë djetarë, man, në fakt, së ku përsharmë tash, Adnan Ibrahimi. Dinoni, Adnan Ibrahimin e qmonë si një djetarë shumë, pëse a e fletë për Elibetin, ma mirë se unë për e fletë. Mirë po ajo është armiki maj madhe Elibetit është. Ndash me ditë Drilon Hoxha. Adnan Ibrahimi është armiki maj madhe Elibetit. Pse? Ajo është me dy ftyra. Ai shpesh herë ma vinë, radiallahu anha. Ki pa shpesh herë full, kundër ti e shanë, ama shpesh herë ka thonë ma vinë, radiallahu anha. Ai ka tregu realitetin, së kur ti që ki tregu, që ki tregu për ma vinë. Ama, më bëmërat me tra puna, dika, vëllaj të lënë, e kështë lutë rolin e tina, ma mirë, dan drejtësi, vesh me Elibejt. Ska me tjetër, kretë kota janë, kretë binë poshtë. Edhe ska kush e sfidon. Ja, vrasja, ndjekja, masakra, persekutimi, këta janë gjana ndryshe. Lazën me përshëndes, e këtune s'kam norëve, Allahu ju qofë sabrin, nështë atë e prova, pak kërkoj halal, se nuk dashtë me e bo një sulë në drilionit, unë në përthanë, dhe kondër të në mbroj,
kur ka pse e mbroj, pse është një njeri shumë i zgjut, është shumë tolerant, është shumë mikpritës, është i hapën për çdo, me gjithë kanë me bo biseda, nuk e qumë dikon kafir, nuk e qumë dikta dhe me thonë, e, këto që bisedova, na mujnë përshamë me e qitë në tavolinë edhe me u marrë vesh një veti. Po në duke thot tash na me kriju një amitësi se kur këta, se me këta ke pa, me këta s'mon është kur, na 3 vjetë, 4 vjetë, ju kemi liut këta me ardhën qëta me thonë, që kjo është argumenti që shtu përshkronë, bim ati mu kunde argumentin, a jo më thonë ti kafirë, ne, ama me drilonin, bën me folë. Pse? S'po më pëlqen vëllai Hoxhi kjo. A bën më spjegu ndryshe? A e mundohet më spjegu, nashta e gjon edhe mbin, përderisa ka mbindjen te ta tjerët. Ama me ta tjerët his bën ata. Ata direkt e kanë ofendimin, domethën kafir ata s'bën. Me drilonin, domethën këtu për ata mbroj. Mirë, po ku ti jemi këtu na lypim kundër argument. Kështu është zhvillimi që mui me apo që thash edhe jetë metafora, unë e shoh rrezikshme. Metaforë nuk e shoh të rrezikshme. Metaforë. Sure. Su kur që këj libër që ka metaforë, që ta këmë të regu t'i herë nështë, e ki këtë libër, e di që e ki. Su kur që tu që ka alegori edhe metaforë, asë një libër nuk ka. Edhe në kafë që e djetarë, që e ka shkru, që pëthu t'i ja kanë atribu mas, në kafë që e djetarë, qaqë i meqën, sa që asë një djetar i sot, pra nuk më thonë nuk mundët me pasë rival, që më thonë që kjo është Sajid Sharif Radi, nëse që ajë djetar pas ka qenë qaqë i zoti, me gjithë që si fjallë me shkru, bravo i koftë. Dë më thonë, ajë pju sfidoj ka krejtë. Hadhe pelojnë ta që ka shpif, ne më thime Maliut, ose ka, ja ka atribu, veç në koftë, dë më thonë që asë njës mund shme sfidu në tjetë që shtjetë. Qëfar shënime, që onë e përmerë ndash, mere hytë bërë shak shakije, që shumica nuk e kuptojnë, që ka të më thonë aja, shak shakije i thojnë, Imam Aliu a.s. e ka majt një hytë bërë, edhe ka quajtë hytë bja shak shakije. Shqip me përkëthy, s'ta kapë truni, thush, qëfar hytë bërë, më thonë, a dinë aja shkuma që i... e devës, se i ka shku kështu të din, jakto, se shkuma devës, që thoi që se i thoi në shakshakije, parmeno thoi, laj, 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 shko ka flet kë njëri. Hini që sa i mirë, lizo, që ka shkru në ta, e din fort mirë, po, nga me një medhësia pak, mundosh mjahu, tibele që nuk bënë, që për tjetë nuk përthamë, se këta kanë nalu, e... Këto farë gjona, për ato na jemi të hapën me bisedu, edhe nëse postohet gjithëto nuk është të thonë ata që na më marrë me armiqësi, për thonë na jemi të hapën, na kemi pas bisedu, kemi bisedu nër veti, prap du të bisedoj, edhe sharimin e senë, nuk do të thonë që me kriju armiqësi, kjo është ajo që na e lypim një dialog me pas, një debat nër veti, një zhvillim me pas, se tash mu me këta u ra, na nuk kemi, neve të më thonë, hera par, si shanë që nga ka ra, si ndjekës të imam Aliut, hera par një histori që nga ka ra, që muj me bo debat me dikan, një i vetë një ti. Me këta zvanë, se ta nuk të pranojnë, ta, a jetët e Kuranin nuk i pranojnë, a pa jemi dëshmitarë këtu, kërë ku marë që kesh në live me atë hoqë e jo pantinën, a e pa burit dhe, a i vetë me goje dëshmoj, a jeti Kuranit e qitin dryshe, ku erdha i Rostem kafiri, nuk ke, pse tash përdu të mi thonë ati kafir, pse dëshmojve të vetën aj, që nuk ke në gjendje me lezu ajetin kuranor. Ku i thash lezu ajetin kuranor vetë lezu shkruj, nuk ke në gjendje me lezu ajetin kuranor, pse rënë këndështim ata që ka foli për parë, ajetin dhe më thonë ati vetja dha përgjeshin, thash lezu ajetin, dhe më thonë e mohoj ajetin. Ai hoxha tjetër e më, i mohoj jonja ai i mohoj për mi 7-8 ajete çaj pantinës. E çdo hoxh, më thonë çka nuk i konvenon, këta e mohojnë ajetin. Çka vjen kundërshtim me ta. Ja me hoxhin me drejonin nuk bin këta xhona. Ai mundot me
nuk ndodhin këta sena, ne u dhe bilar, na shumë kemi marrë këshilla për tina, shumë kemi marrë mësime për tina, e falenderojmë shumë, edhe e falenderojmë që na jep shansë me bisedu, se më të vërtet, a i mundët me këqyë edhe punën e vetë, pa dhe me në thonë neve, ose muna u këndrëvy neve, por e kumë vretë që është i hapen me zdo njoni me po bisedë, për ata e falenderoj. Këta kërsnime, këta ofendime që ti kanë bo aty në qaj far vlavi e nes gogës aty far jezidit, lahnët Allah e lejnë, më thonë, ta shta po del hapë të s'ka dardale dhe ma vonë, por këta do të reorganizohen edhe njëherë, e kanë si mas haditheve, dhe më thonë, që ta shë është ajo e fundit e tërën që do të zhduken me ka krejtë, më thonë, kjo se paracitit i Mohamediu i shala dhe do të atë shfaros këtë farë fart hindit edhe mo kur nuk do të ketë toka kësi farë vehabista, selefista, drejqen e kofle akturit e... Lazën për unë ju përshëndes, me së të proj, kalofshit mirë, e selam aleikum, wa rahmetullahi ta'ala, wa barakatuh.